Edhe njërë shqiptarët në Macedoninë e Veriut dëshmuan se janë faktor përcaktues në proceset zgjedhore dhe në momentet më të rëndësishme politike të vendit. Stevo Pendarovski do tjetë president i ri i Republikës së Macedonisë së Veriut pal votave të shqiptarëve. Ai mori një numër të madh të votave që ishin vendimtare jo vetëm për fitoren e tij, por edhe për arritjen e pragut zgjedhor prej 40%. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti deklaroi se Macedonia e Veriut fitoi presidentin konsensual. Sipas rezultateve të publikuara nga Komisioni i Zgjedhor, komunat me shumicë shqiptare i siguruan fitoren kandidatit të koalicionit qeverisës me afro 66.000 vota, shifër kjo e cila korespondon prapërsisht me diferencën me Stevo Pendarovskit dhe rivales së tij Gordana Siljanovska. Në Gostivar, Pendarovski mori 7.000 vota, në Tetov 10.000 e në Strug mbi 6.000 vota.